interesant, po plakemi prof. Kush e mendon te? Kush do mendon te në atë kohë? Po të dyat janë thirrje. Që i bie? Që bien edhe profesioni i profesorit është thirrje. Thotë thirrje akademike. Po. Po edhe në gjuhë tjera. Mhm. Edhe politika është thirrje. Po vetë edhe gazetaria është thirrje. Tani ka profesionet e cilat janë më shumë profesionet e zakonshme se sa thirrje. Se sa misione. Ok, si kemi punë me Ministrinë e Jashtme, shkurt të merremi pak me aktualitetin, pastaj kalojmë në çështje të tjera. Si vë duket politika aktuale e jashtme? Aktualisht Kosova nuk ka politikë të jashtme në këto 3 vitet e fundit. Dhe nuk e them pse ne jemi në opozitë dhe duhet ta kritikojmë qeverinë. Se mendoj që politika jashtme dhe politika e mbrojtjes dhe politika e sigurisë do duhet të jenë politika të interesit nacional. Dhe zakonisht nuk ka pas në një traditë që ne ish ministrat e jashtëm të kemë tonë të ashmëra në raport me njërën tjetërën, por Kosova për shkak të asaj se si sillet presidenti Osmani, se si sillet kryeministri Kurti, se si sillet ministra e jashtme Gervalla, nuk kanë politikë koherente të jashtme. Nuk ka program, nuk ka veprime, nuk ka rezultate dhe politika jashtme dhe diplomacia Kosovës është në komë. Është një lloj vdekje klinike. Nuk është një sektor ku kisha pas dëshirë kem tonë të tilla, po pas 3 vitësh nuk ka asnjë njohje dhe nuk pritet asnjë njohje. Nuk ka asnjë antarësim në ndonjë organizatë ndërkombëtare. Nuk ka asnjë raport të ri qoftë me Shtetet Bashkuara të Amerikës, qoftë me Bashkimin Evropian, qoftë me vende tjera në kuptimin e partneriteteve të reja strategjike, nuk ka marrëdhënie të reja diplomatike për kundërzimin në sanksione. Një vend i cili është ndërtuar me mbështetje perëndimore amerikane dhe evropiane, në fakt është në sanksione ku ne po flasmi. Prandaj edhe nuk ka politikë të jashtme. Po mirë, a nuk ka pozitivitet se politika jashtme në fakt neve na është ngatruar gjithmonë me dialogun me Serbinë, që problemi kryesor që kemi pasur që 10 vite. Ky qëndrimi që është ngatruar kohëve të fundit, se s'ka qenë kështu. Ky qëndrimi më taf, ta themi, më radikal i qeverisë Kurti në raport me dialogun, në raport me temat e dialogut. Të pak të deklarativisht më taf të themi, më radikal. A nuk po sjell një ripozicionim palëve? Absolut jo. Absolut jo. Do të thotë, çfarë është ka ndodhur aktualisht, është që